What? 1000 veta, tha. Rob, juve doni vetëm më shikoni në aksion, duket. Ah, ah. Sa shpejt vajtëm, rob. Vajtëm te 1000 veta, rob. Kaq shumë donit më shikoni në aksion, rob. O Allah, na e bë këtë Ramazan të mbarë, të lehtë, të pranueshëm inshallah. Na fal për gabimet o ja Rabbi. Edhe o Allah të lutem, të lutem o ja Rabb. Lëm të plakem në pleqëri me maman se po luftoj një jetë. O nxorën Ferrarat. Erdhi Ferrari barë. Ua. Alejkum selam wa rahmetullah. Snipe, snipe, like and share njerëz, snipe. Like and share and snipe. Lajka, lajka, për tre, për tre, çuna, që Snipe të times free njerëz. Ej, për tre, për tre, yje, për tre, sa pa e hapëm direkt me Gucci, thash, ua, ça më ndodhi, thash, u pajtu me Gucci. I cendri, faleminderit. Lajka, share, lajka, share, lajka, share, lajka, share, krejt bashk. Po ku do shkosh me kaq nxitim, ore, nuk do rrish? Si ishte ajo fjala, më mësoi dikush diçka që thoshte hajde të Da. Hajde të çare. Man. Si ishte? Po pres me pa një mace, man. Po vjen mace. Mace, mace për kështu për ta marr, apo mace, mace vërtet kështu. Nisën një postcode tani jam këtu mace. Ha? Mos e ke për mace kështu. Gjinisë njerëzore. Soni, faleminderit. Hajde grupi edhe dy, edhe dy, edhe dy. Edhe një lule, edhe një lule kush ka mundësi. Like a share pjesa tjetër. Kjo është dismalos, loja e fundit njerëz e ika unë. Kaloni nga Esa. Fundit, me Esën. Kaloni te Esa se është gocë e mirë, pozitive. Ah, shumë faleminderit. Dhe ti je shumë çun i mirë. Na kishe marrë malli, me thënë drejtën. Tha ça ndodhi. Hajde grupi për tre kush ka mundësi. Kishte marrë malli do ishe e thënë, you know what, e të puf çikën e po. A dhe frotë që të puth të faqe, pra. Ja. Si shak. O grupi për tre, për tre të Esa. Ka gjë dashnore Gucci, thot njëri. Po mirë, hallall ja për zotin. Jam beqar. Për Allahun jam beqar. Edhe unë beqare jam Gucci. Do vi, do vi në një xhiro. Ë? Do dal, do dal, sa mbrita këtu ja në Europë. Ua, ku jenë? Mos je në Gjermani, more? Duhet ik në kinema për fillim, po pres me taku dika me ik në kinema. Kush do me ardh me pa ndonjë film me mua nga ju po një? Po ku je, në cilin qytet, në cilin shtet, se të qytet? Jam për dahun. Mos je kthy në Gjermania, more. Se më je këtu në Düsseldorf, ore, se erdhëm. Po ika unë ndeza e bëra gati, ero, se po më pëlqen fare. Hajde grupi lajka, lajka të Esa. Njerëz, like, share and snipe. O Ben, faleminderit. Lajka, lajka yje. Snipe, snipe. Është në Londër, thot njëri. Mm, po do shkoj unë në Londër, pra, se kam qef me shku një në Londër. Do vish në Londër? Po, aty je ti. Ua, Asnjëherë kam qenë, për zotin. Kush është shqiptarja me... Ua! Shë, disa shsa, çdo herë i kap këto goca shqiptare me këta bebzin, tu, you know. Bebzin, baba. Kështu si po ecim dorë për dorë. Po që i pëlqejnë, more se ai, ok, nuk dua të jem raciste, po sado që të lahen prap vjen era, më vjen era, lëkurë vet. O, Zoti na falt. Ja, zoti na fal vallai. O grupi like share, like share sa po e kemi hapur, ë, loje parë me Gucci-n, po Gucci do na iki, më duket po pret në një gocë aty, që kë po pret njerë, se më bërë xheloze. Jam single, nuk kam asnjë gocë. Ah, okay, në rregull. Shyqyr që s'ke, edhe unë single jam. Ku i dihet? Mase na e ka shkruar të Zoti. Të takojmë në njëherë bashk. Po, unë, po. Takoj unë ty, pastaj futem brenda në fije paranoja unë. Pse? A ik më e sa se kam bo hau e probleme. Ua, pse në Fier, jo? Qysh Nuk gjë. Stakfirullah. Ua, qyqa, unë jam gocë e mirë, ore. S'më një hiç mua, ti flet kot Pa ky. më gjej, e shumë gocë pozitive, mashallah. Pa Po, çfarë. Faleminderit. Edhe ti çun i mirë je. Njerëz, unë po e fik direkt, kaloni nga Esa po deshët. Ose e di qa, as mos kaloni nga Esa, se dalin njerëz dhe fon pastaj, o jo, pse nise ka shumë njerëz nga Esa, ti e më hapin probleme mua. Luziana, përshëndetje. Ua, po kush thot ore? Luziana, do me ardhme pa ndonjë film, jam në Londër. Ja, po i fton gocat. Ky nuk ka goc po fton ore. Kam gjetë një gocë këtu, ja, ja. Do ta përshëndes. Po. George, what's happening? Huh? You remember me, George? I'm all right. Yeah, no, I'm all right though. Çu ishte dhe ajo kështu ishte more, e zezë apo jo? Po pres mace më më ka ardhë po s'kondi me marr macen, se di kush është që po mbije macen. Aha, atë Georgin. Si Yeah, kishte George. I pa unë. I people, see you lot. Bye bye. Okej, See you lot. Bye bye. okej. See you lot. Bye bye.